Plas lufta mes Varrosit dhe Meriton Mjekiqit I publikoi bisedat me ish-partneren e tij. Mirpo edhe pse u duk se gjakrat u shqetësuan, duket se tashmë ka nisur sërish thumbat mes Meritonit dhe miku të tij më të mirë Noizdit, Varrosi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ky I fundit ka publikuar një video të Meritonit ku shihet duke kërcyer në një emision me një tjetër ku ka marrë pjesë në program Un jam top model me këtë grupin me ardh. Noizi vëlla bëje dy fish që ran se s'ka ku ikën, ka shkruar Varrosi. Më pas ai ka postuar një bisedë të cilën shihet se ka shkruar një mesazh ish-partnerja e Meritonit, Egesta, me të cilën ai ka edhe një djalë. Haha, pse? Sepse dije edhe ti që ai është ish burrim dhe e bëra vetëm e ul bishtin se goxha e ka rrit mendjen, është duke fluturuar. I ka shkruar ish e dashura e Mjekiqit. Se ferme jote mund ka fiksim, jo veç mu, po dhe grupin tim. Nise, ka shkruar Varrosi për krah bisedës me ish të dashurën e Meritonit. As ky fundit nuk ja ka përtuar një përgjigje Varrosit. Meritoni ka publikuar një bisedë me antarët e OTR që I kërkojnë të bëhet pjesë emisionit të tij. Oki krik, më keni shkruar me ju marr në emision dhe ju kam refuzuar. Po ti I prizdeni ti, shkruan Meritoni. Ai ka publikuar një video të Varrosit I cili këndon në freestyle. Sa femna jote mund ka fiksim, jo veç mu, po dhe grupin tim. E ku me të marr me këtë freestyle? Nese, ka shkruar moderatori për krah videos së reperit. Thank you.